Ben de şöyle çünkü kimin çıktı diye to sin çevirsin çay evice doğru. Kujdes, mua prit. Mua në fytyrë, ti s'ke të drejtën prek, është gocë e dashur. Mos më kap nga duart mua. Ti bën siguroj se ikin shtëpi. Mos më kap nga duart se s'ke do të më tregosh ti mua shtëpinë mua. Ta tregoj. Jo, jo, vetëm ti në këtë shtëpi s'ma tregon mua shtëpinë. Po. Kështu që largohu pa. Kështu që largohej ti. Do më djesh ti mua nga dhoma. Po ti më don. Mos më kap nga fytyrë ti idiote. Më lësho se do të quaj këtu pa. Idiotë dreqit. Si ishte nxorra nga dhoma më nxjerrte nga shtëpia. Ma dhe të heqë dhe nga Tirana. Ti, si as kush, të nxjerrësh mua. Jo nga shtëpia, nga këtu. Jo nga Tirana, pas nga dhoma. Se po e lër me kaq, mua ti zotrote, mbaj qik 2 metra larg. Unë të nxorra nga dhoma, të nxjerrë nga shtëpia dhe të heqë dhe nga Tirana. Ja, dhe e shofim këtë pjesën. Dhe e shofim, shushë, hejtë sapu qik më të kalën. Dush, falem dush. Ku pa nuk e të lërej as një sekond më krinë. Nga sot e tutje ajo do dal nga dhoma ime. Nxjesh ti mua nga shtëpia? Po të nxjerr nga Tirana. Të nxjerr. Kush je ti boj? Po me këtë sjellje që kush je ti? Kush je ti? Unë jam personi që ja ke sjell majë të hunës. Si as kush pra, kuptoje, ne pa kush je ti? Me këtë veprim që bën, kush je? As kush as unë as kush nuk jam. Po us pak të tregoj ty as dhomën, se unë të ftova në dhomë. Unë të tregoj as shtëpinë. Ti nuk tregon dhomën, po shkej thotë tjerëve mos jep këtë gjë valit. Ti tregon as ti gjë, po çfarë thua ti? Nuk më intereson as ti çfarë thua as dodo në këtë shtëpi ndregu. Mua nuk të jep as kusht të drejtën prekësh me dorë. Morë vesh? Ke moral, jo goce. Dash, nuk ke moral tash, o trape. Mu mos më trego ti mu. S'ke moral, o legene. Fillon të u kap me durë, në më thënë, që është gjë më shëmtuar që më bën dy femra. Sidomos për pal break, që mund ishe zhjithë edhe midis tyre pa u bëhe madhe farë. Krisi pas ka veshur break të valit. Si mi veshur në break të gzimit. O val, meri birë dhe hajde bëhe mua betë. Si? Ja, ja. Ti të shi I hold the kënë gjonë atë tu. Në kënë eru farë. Një sekund, një sekund. Fres. E, I hold the gjonë atë tu. Alion, natën. Alioni, në bananën e valit dhe përin me gzimin. Bravo shukë dhomës, bravo. Chris! Fol! Qa ke? Asi gjë! Hapet dirën, fol me mu! Hapur e ke! Me sa mora vesh janë zëmë për një pal break. Nëjse, dhe me thënë, thjesht më erdi kesh që kria ishte mërzitaj shumë. Trego mua suratja sajtë! Unë e vras, më, a kupton, e vras. Po mjë më ti e di që ajo... Ja, nga... bëj varri, no, ti betohen për shpirt mamit e vras. Gjënë se do kishte një më të shpi për sa jo dhe më fejk nuk ka. Do më tregoj më surat i asajt. Ti e di që vali kapët me budali që ka. A te po i thoi edhe të një, thash... Surat i asajt në gjirë mua nga dhoma, e ti me ndo se lërë me kaq? Në gjirë mua nga dhoma? Po i nëzora vetëm se s'kisha nerva, po prit. Ndërko, unë duke qarë në banjo, dëgjoj të qeshur atë asaj shtrigës, edhe thash, unë duke qarë aty në banjo edhe jo duke qeshur, aty nuk durova dot më. Po që se do ishte njëri për dal nga kjo zonë, suratja saj do dite, hajde qik tu për jashta dhe me robat gjitha! Ta shi! Nuk e di se kush i dha zemë më Chris edhe erdi prapë për të zënë, ta mamë si i rrugache. Meri gjërat edhe ditë për jashtë... Dashu se jam rritu në rrugë, nuk e ku e mere edukatë se rritu rrugë. Meri gjërat, unë jam rritu në rrugë, ti më tregon ma rrugën. E rritu në rrugë, se kjo sjellje është anormale. Unë jam rritu në rrugë. Po këshu, kjo sjellje këtë lloj gjëje e për rezultat. Edhe po e patash isha rritu në rrugë, paktën ti që e me familja, po ku da ti unë, ti e shumë debile. Nësë jam debile, duhet të arsye të ashtë... Je shumë! Debile, edhe idiote! Fiksoje këtë pjesën! Në ta fiksojsh ti para se... Sa këtë pjesën që jam rritur në rruga për gjëra tjera! Jo ti te kjo shpi, ba s'kur s'ka drejto në gjusë o fjale, more vesht! Mose bëj vete! Surat jo të shpi, por! Mose bëj vete! Mos ma caro nerva se të vras! More vesht, të vras! Idiote! Do të se dash! Mos ma caro nerva se të vras! More vesht! Debile! Okej, tani vali me këtë që bërë tjesh kaloj gjdo limit mundshëm dhe i tha Chris gjëra që nuk ishin për të thënë, domethënë e kaloi plotësisht personale dhe krijoi lëndua aq shumë sa që thjesht iku nga shtëpia dhe u zhduk mes natës, sa askush nuk e pa nga iku. O Kri! Kri! Dua të dal. Ku do ikësh? Do dal. Ku? Hajde, e prit, prit. Sa u qetësoj.
Në ndregoj mu suratja saj trurka. Më interesoa ke familja s'ke. Si uja saj e tregoj mjaftë qarë. Prej, qëtëso, që ke, qëtëso. Me... Po më lërë vetëm mërë po. Me përti qëtëso. Asi gjë. Okay, so, ore ti të më prekin nga të dojnë, të gjuaj të bëjt qatë të dojnë, po të më tregoj më pjetë që jam rritë në rrugë. E ti, e te proj, e te proj, e te proj, e gili se nuk donë të të thonë. Ti ishi doli e te proj, e kuptoj që e te proj. Do iki nga kjo shpi. Ku t'i kishtë të shmesi natës, ku t'i kishtë? Do iki nga kjo shpi. Nuk rimasi herë. Mi, hajde fëllë me mundu se kanë dajdo u lëmjë. Nuk du t'flasë, o gjoj, t'lutem. Nuk du t'flasë. Kria për mu është një nga njerëzit më të fortë që kam njoft. Konfidenca si për më ka thënë që është rritur një timore. Ka kalu shumë edhe një person si Vali që nuk ka drejt po fare ta prekja aty ku i dhe më shumë. Nuk do. Do atë ikin nga këtu. Nuk do atë rrimu. Mi Vali që të suë. Dhe shofi po, ha? Vali e preku tek pjesa familjes dhe unë kam gjuar disa fjallë që Kristi është jetime, nuk i ka prindërit dhe në ato moment unë vetëm mund të imaginoja dhimbjen që pëndjen të ajo. A ty dëshkosht të kapësh ke pjesa familjes? Jo, e kja shumë gabim, jeni kesh kuptu gjithë. Ta është sjellja jote, duke si po me qenë dritë në rrugë. Po mirë, për çfarë do të thotë që ti s'ke pas... Ti më thonë që mund ta them dhe ty, nëse ke sjellja, a kupton? Si çfarë? Ti e di shumë mirë se situata. Nuk e di fare. Nuk ka kom ide. Ka mamë, ka mamë, ka babë, ka motër. Pyete. Motrën e kanë duke se çam ka thonë 2 vjet më të madhe. Unë e patë për mënyrën se ajo po fliste, dhe s'kishte të bënte fare përse për këtë familjes. Familja është e shenjtë dhe ka apo s'ka, nuk kam lidhje, s'jam unë askush që të prek familje dikujt tjetër. Dhe është më pak jo në të tjilë situatë. E prej ku aqë shumë prej, orë iku me që po qanë me dërinë sot. E pash. Por rria me atë ty e nuk ishte... Ka fshonë të gishtat e vetë nga inatë. O ti, gzim, nuk ishte qëllimi im, qëllimi im fikse kam, që të kapja familja saj. E kisha të kujisti, pa ne pot tem. E unë nga ishe pash si por agonte, orë po ka fshonë të gishtat e vetë nga inatë, nuk e ti qa, qa të... Po qanë me dënes, me e. Unë i kam thonë atyre që kam një mame dhe një baba. Por që në të vërtet unë jam rritur një timore. Unë nuk doja që ajo pjesë të mërështë e vesh. Edhe që se mua më prekti ka ajo pjesë, normalisht që do nëzefem, do qaj, do bërtaset, nuk e di se qa do bëj. Sot kisha ditën e vërtimit plazhit edhe ishte hera parë që e bëja si gjë dhe deri diku e kisha me shef. Gjithë njohuritë e mia nga vërtimi plazhit janë nga Baywatch. Po nuk e di se si t'ia bëj, domethënë se s'kam asnjë komandare vërtet ose ne bjonte të këndshme afër me që ta bëj atë eksperiencën akoma më të bukur. Duke qenë se kisha burrin tim të dashur në shërbim, sot thash ti bëja një surprizë të këndshme. Sa do që po mbi të djelin sy, vuarën ndet një person që nduke se po bonte not guri, se vetëm not s'po bonte, edhe dola me vrapë që kërë të shifë që problemi kishtë.
Për të testuar kujdesshmërinë e Alionit ndaj meje, thash le të bëj një herë sikur nuk di not, të shohim çdo ndodh me mua, do mbytem apo jo. Mbas si bona 200 metreshin për më shpejt se ç'mund të bëni një herë në historinë e Shqipërisë, vura re që personi në nevojë ishte Joy, domethënë. Ma punoi shumë bukur, por që do ja punoj edhe unë kur të kem mundësi. Burri nuk më la në balt kësaj here. Ah, më da. Femila, duhet që po të rëzikë mua. E, po më suna të të shirë. Mos! Oh! Oh! E, më falë, jo komë të ke pjesa jonë. Komë të mërna. Hajde, vlaj. Flak. Pik! Mos! Bravo, Gjoj! Ja. Rob Gjoni! Bravo! E jo t'ja! Gzim! Shumë! Hape, kape! Hape, kape! Hape, kape! Le! Gzim, edhe jë, paso! Dute! Mami, morë të mund! Bravo! Edhe jë? Orë! Bra! Do të lua një ndër sportet i mja më të preferuara, që është volejbolli. Të lutem! Ua, që muzikë? Bak! Imja! Pak! Rovsh, vajt! Hajde! Samo trembe, Aureli! Greje, vajt! Mirë! Jasht! Nuk ishte jasht? Ishte jasht. Pik pra to! Pik pra to, për në? Nuk jam i mirë në volleyball, ama e luj me shpirt. Të mua! Bravo! Hajde! Wow! Kishim ftu dy çuna për të lutur me ne, po shikoja që kishim marr lojën pak më seriozisht se ç'duaj, se u kapën me një pjesë ku shtyva Joyn unë, që s'kishte lidhje fare, se unë Joyn nuk e shty seriozisht, domethënë. Po pak më me shqetësi çuna se kemi ardhur për shef, nuk kemi ardhur për halltu. Bravo! Shumë mirë. Edhe? Shumë mirë. Jashtë. Hajde, skajo, mirë. Po luanim volejbol dhe sigurisht për sa kohë isha unë pjesë e grupit, grupi im do fitoi. Ah, 8-1 për ne. 8-1 për ne. What the? Amalia më ndor. Njerëz. Ora, 8-1 për ne. Ha? 8-1 për ne. Hajde. Okej. Ora seriozisht e keni? Ej, nëna, më ha. Shega pa, pa. Ha? Duke qenë se loja ishte marrë shumë seriozisht edhe Alioni po përjetonte shumë lojën, intensitetin e lojës, filloi që çante dhe normalisht ky tipi me sa duket e dëgjoja dhe tashi filloi të bënte si fort mes nesh. Fola me gëzimin. Fola me gëzimin. Jezu është Alioni. Fola me gëzimin o vlla, çfarë halli ke? Çfarë halli ke? Po çfarë halli ke? Fola me gëzimin, çfarë halli ke? Foli me mua, po çfarë? Foli me mua. Apo Alenia, apo Alenia, foli me mua çfarë? Re, jetë sri atë ku je. Re, ne bëjmë. Çfarë problemi ke? Çfarë ke ke gjithkohë? E, o vlla, si pëlqeu aty vllajt majta pive dhe erdhi me bo si njësh. Normal që si pëlqeu çfarë erdhi mrapa pastaj. Ora fitova, si ça? Ça ke dashur? Ha, gjirani. Gjirani, a do lusha çfarë bosh? A do lusha si ke hor? A do lusha? Das me luit. Pala u gjen. Ju jam mirë. Teno bro. Çuni mirë është lonin shumë, por ndajherë ndizet si çakmak. Ju jam mirë. E, po, ba. Po rri për së lojo, çka? Nare, të sa i skishe gjopla. E, po fiste me mu. Po fliste me... Jes dhe lujë se me erimi të fitao! Linja ke ndalë, ndalë! Linja ka shi atyre. Sa po kuptova që Alioni është shumë gjak në zetë, ndë doja që mos kishtë ndodhër fare së situatë. Milano, si kalove? Gzim, hajde. Kishe kërkuar? Po, ullu. Si e? Mirë, si e? Edhe pse nuk jam shumë i knajgjur nga puna që ke bërë,
Por gjithësi. Shikoj Gzim, kam menduar që ti bashkë me pjesën e stafit, kamerier Banaker, ta merë një pushim fundjavën. Okay. Mendoj se është e nevojshme për një pushim për ju, sepse jeni shumë ngarkuar edhe nuk po jepni atë që duhet jepni në punë. Dhe kur të vini me mendje të freskët, Gzim. Qartë. Vini me mendje të freskët, sepse nuk keni aty ku duhet. Punën nuk e ke bërë ashtu siç duhet bërë. Pjesën e menaxhimit. Është gjë shumë e madhe ti është menaxher. Menaxher është një staf, ngarkesa e të gjitha këto. Kështu që mundohuni, qetësohuni, bëni çe farktohuni me mendje të freskët në fillim javë. Okej? Okay? Dhe jo me vonesë gzim. Dakor? Okej. Okay. Ku ke ndonjë pyetje në fakt do të Okej. Okay. Edhe pse kisha shumë vështirë të përqendrohesha, sepse po shikoja mushkonja që vërtiteshin rreth një kufome që po mundohej të fliste me mua, por gjithsesi vendimi që mori kufoma në fjalë mund të jetë një nga vendimet më të mira që kam marrë ditët e fundit. Sigurë, sepse je moshtë. Pjesën fundit të përqiqet. Po pritun jam akoma me gjona që s'kam ndonjë. Martin. Sa po të bëjë rrugë. Po do të pas kemi të shumë pjesë. Ka me këto shqyrë zotë që si kena falc ose të bëmë. Më në fund udhtim, më në fund dërmi. Po, po sot jena nuk zhemi ne. Ishte atmosferë fantastike, kisha me të vërtet nevojë për këto ditë pushime. Bëm gati çadrat, do të thënë i bën të tjerët, sepse normalisht unë nuk mund të bëj çadrat gati. Unë tani do ndroj personalitet. Tashi, do nisim me vizat, a? Prit, mos lëviz, mos lëviz! Kam shumë shok berbere dhe vetë nuk e di se si mund t'jem, po që dhe provoj një herë. Edhe pak, edhe qik, aty maje. Pak më poshtë. Një sekondo, linë se do përqendrim kjo punë. Fokus! Të mendoj se kam një Instagram ndërko. Ti më kështë të trash, kështë të mefës. Po nuk të, duhet pas qyra. Ndërkohë, nuk e kisha fare idenë se qa dreshin do bënd Alioni në kokën e Steve-it. Unë si është isha aty prezente dhe po shikoja që magjia e Alionit po merte një formë që çuditërisht po më duke shumë familjare. Qa, nuk shof. Bëmi vënd. Kemi shkut një shof? Po, shikoj diçka në kokën time që në gjante si ftyra e Milianës. Tani nuk e di, a kanë bë Milianën apo... Dhe me të vazhdo lart, është, dhe me thënë, kjo këtu. Pa? Edhe pasaj është edhe kjo këtu. Dhe me thënë, është një mesaj. Më kuptonë. Mbaje veten, Shtivi, mbaje veten tani. Do t'a shpjegoj në sekond se çfarë. Maje pagine këtu. Do të qethun zero. Maje pagine këtu. Do të qethun zero tani. Jo. Jo. Jo se keni vogë të madhe. Jo. Po pra. Futja se. T'ja futja se. Afrom qof qa ka bërë Alioni te koka e Stivit, kur shof krye vepër. Picasso dora vetë. Që i djeg, edhe isha se gota. Çdo gjë e bukur nuk zjat shumë. A që kishte jetën edhe kërve pra ime, tani duhet të shkatrojmë. Se kam ide që të bërë. Okej, gati?
thash bille. Po të më akuzoj mua ajo për vjedhje portofoli? Se nga doli, se nga jerdhi, vetëm kur sholonin, me kom për pjetë. Hajde boj. Ke shpia je? Po shpia ime është atje, nuk është atje. E, ma bro, baby. Po. Suar, do të mirë. Ishim lërdhur rreth djarit, kishte lezet. Tamam si një familje. E kuptove? Po. Oke. Aha. A ta them tani? Pati ngrojmë një nga shpina. Transmetim. Transvestite! Po pse ta transmetim? Transvestite për shku. Se ke kështu më do. Ajo është ku më vesh më duket. Ndaj më pëlqen shumë loja telefoni prishur, pasi fjala nga transvestite doli transmetim. Se kam ide në që do bërë. Oke, gati? Idem, kemi ide. Dhe ko që të tjerë pëlluan i lojnë telefoni prishur, unë me Steven, me ndova që dali me një zonë. Më të qenë. Ndërkohë që të vegjlit po luajn shtëpiash, ne të rriturit do bëjmë gjë që janë për të rritur. Edhe nëse nuk mput vet krija, do ta puth me zorin në këtë natë pa hënë. Ç'është ato skena që më bëj sot me Valin? Ç'është skena që bëna me Valin unë? Që isha aty duke po bënim çadrat? Pse më bën xhelose ti? Jo, s'është pun xheloze, e kupton, po besoj se ti më ke thënë ca gjëra, unë të kam thënë ca gjëra. Më bën xheloze? Së bërë gjelozë, ote. Së bërë gjelozë. Nuk bërë gjelozë. Më ngeli hatri nga që përfliste me Valin pak më shumë se që duhej. Jo se jam gjelozë, por që nejse, aty ku ishim nuk është se më baja do t'i natë. Kria vazhdo me gjelozin e saj, ndërsa unë jam me kokën time vetëm 1, 2, 3, puthe. Së këtë t'hapër? Jo, sot më kam shumë i natë akoma dhe kod puthe. Se kod? Që putë njëzit i po? Sa do që ishte puthja parë, supozoj që ati ishte diqka romantike, por që doja t'i thuja që kujdes t'ashi se qa bunë se t'a ha gurmazin. Majt, për shafër që të dojnë malit. Në majnë malit. Po kush për shafër e të? Kush për shafër? Kush për shafër? Kush për shafër e të? Basi puthja jonë u vullos, shkuam të vestoj. Sen, bota! Në shumë se ka muzikë psychedelic, psytrance, techno, unë jam në habitat. Më aftoj qift i ri që të shkojnë ma afer të urmës dhe normalisht që panova se di që Gjoja ka shumë qef të lojnë muzike. Po kuptoja që si shte shumë lojnë muzikës time që e shioj dhe e kërcej, ndërkohë Gjoja për shionë të më shumë, që shë vendosat këthejmë. Me qënë se dy shoqëruesit e mi të mërzitëshëm nuk pëlqenin muzikën, u vendosa të qëndroj dhe të shioj vetëm me njerëzit për rreth. Por rini mirë e bukur, kur kthej sytë, shof dodën, po më rinte, po më shifte tërturin, po më shifte shtrëmbërt, nuk e di as që i bëra.
Oh, Chris, thjesht vetëm mu largo, zemër. Mu largo. Po ma thuj mi çfarë? Po mu largo, moj mu largo, thjesht mu largo. Mu largo, kaq. Po jo, më nuk largoj pa më thënë çka. Po kaq, thjesht largo. Çka ke? Ka hallin e vet. Ndërkohë që po kërceja vura re që nuk e kisha për të folen dhe mu ngritën nervat në kulm, sepse dija se faji kujt ishte. Po mbyllë, Kris, po mbyllë, mos më qonë fas tjetër. Mbyllë, kaq, ti s'mbyllë. Po mirë, s'ka mërë gjumë, që një që qonë kotë? Ti s'ba gjëti, ba gjitha, vlak. Qa po s'ba gjëti? Ti shëtë dhe f*** up. Ti s'mbyllë. Kaq. U ktheva të tavolina, vesh kur për zho. Ish dhe urbisha. Pare të dhe shofin po hëmë. Qa kena bërë për po? Qa me po? Qa të përra në ty? Po qa me po? Qa të përra? Po qa me po? Qa me po? Qa ka me po? Qa të përra, moj? Qa duna me po? Qa me... E kime vërtel dhe... Po, qa duna me po? Po qa pa fletë shumë e mua, moj? Po qa duna me po? Të legom ti mu qa duna me po? Në sheti, qa duna me po? Qa ke, moj, fol me po? Po, show me what I'm gonna see it! Qa duna me po? Për këtë pjesën? Po, qa duna me po? Në këtë pjesë. Po shof krin që sikur po kapet me Dodon, edhe në fakt po habitem çik se nga mori kaq zemër që po kapet me Dodon, se a nuk e pa kjo se ç'a ndodhi me Join? Po të di fare. Ne zgjamëziti. Po për çao kapën? Ku zgjamëziti u kris? Mërzite ti mua un ti. Ç'a të bën? Po ti me fut durt. Kin çana të mi apla. Se i fut durt gjan toj. Ç'a po fua? Se zura ni çiler ti fut durt gjan ti. Do e shovim kur ta gjesh. Ok, shduku ti jo unë. Se do e shovim. Do pendohesh për këtë që po thua. Do pendohesh. Do pendohesh. Mos ma fut gishin mu. I thash që ke për të penduar, ke për të penduar, sepse unë atë gjë nuk e kam bërë kur, në jetën time dhe asë nuk kam për ta bërë kur. Po të më prej ku n***re. Hajë se do e shovim. Po që të shovim? Po sa ka prej gë. Mami, po shpet ma. Po cër. Po cër mami dhe dile treqe. Se ti e përmen atë. Jo, ti di shumë ju të kaprojtë, po shumë, mjaf, mjaf që të falë, mjaf që të më dëgjo mua, mjaf. Po ti si është më si fut durë në gjona të ujë, e do të thashë që të prejkë gjona. Se i veshe prejk valit, sa një që ndonë gjantë time. Ku është ka të prejkë gjantë time? Ti o gotë që rritë e mora për të foli me vete unë. Pa kare, ka marë për të foli ty? Ti si është e kare. Ka marë për të foli ty? Shërrit unë e mora për të falë. E ke shumë gabim, e ke shumë gabim, për këtë do pëndohesh shumë. Në gjumë do pëndohesh, po. Për çka i fullë duar në qantën time? Qfar kërkona gocë? Kur ti ka fullë në duar qantën tënde? Ku falë, kishe qepi në apur dhe unë kam qenë ajo që ta mbyllë aty se po regullar qatë të time. Po ti pa mbyllja, po e lash unë të mbyllur. E keme vërtet. Unë e lash mbyllur dhe e gjitha të hapur. E gjitha të hapur. Kare, se largohar zeni, hajde këtu bëj. Ne do flinim në një vënd, ishin robat shpërndara në tokë, unë të ashtë normale, do t'i fusja në përvënde, se unë të ashtë nuk i lërë gjërat ashtu të kaj vëndi që do flinë, se qik vënd kishin për të fjetur. Po të më akuzoj mua, jo, për vjedhje portofoli? Do dani, unë jam shumë e sigur, të arë do i gjirë portofoli dhe shikur këmë kërkoj falje. Se i pas ka marrë unë portofoli në asak. A i portofoli nga i të shita e hunda këtu, e kishtë në gjep. E pas ka marrë unë portofoli, na kupton të që situate. Qi e Dodo, sa do që po tregohet e fort edhe egër dhe një farë pike, prapë mbetet femër edhe një femër ka të bërshtësinë vetë që e karakterizon edhe në fund fundit ka nevojë për një person që ti gjendet aty kur është e trishtuar ose e mërzitur dhe normalisht do e mbështesja. Tjetër, unë shtuar... Po, unë shtu gripi, unë shtu krari, qa tjetër do në shtu këtë gjithë rovën e mija, vjena e tjetër ata vë... Ta fut veti në shabo, më të e rëm të një, se është e tepër. Ma keni sjell këtu, që a keni me mu, të e shka të kuptoj. Ka të kuptoj e vla, të e shka të doni me mu. Prej ka shumë, një dit ma përpara shampoja, ta shte për të folje, nuk e di se sa do mbajmë. Po që bëm i dodo, pa që jam buri.
përpara se të shkoja te Alioni, që po kërceja për shefin tim, ishte një tip që le të themi më ngacmoi, më ofroi edhe një pije dhe, okay, pranova, thash aq, mbaroi miropafshim. Nuk më mori mendja se ky tipi do ishte aq creepy sa të vinte dhe të më ndiqte nga mbrapa. Vjen njoni dhe nga s'mo gjojnë, në më thënë, i erdi afrë, po isha dhe qik në ndikimin alkoholit edhe nuk e mora vëshmirë dhe e nalove e erë me s'qeru që e ishte. Se nga doli, se nga i erdi, vetëm kur sholonin, me kom për pjetë. E shtyva, mra, përfundum të dy në tokë, në më thënë, duke u kapë. Pastaj në ndanë edhe në u prishë komplet nata, pastaj se hikëm edhe umilë. Pse dreshin duhet bëjë një sherë me salionet dhe dikuj tjetër dhe arsueja të isha undëm. Ditëre. Buongiorno, principessa, buongiorno. Hajde, vim. It's beautiful day. It's beautiful. Qa buongiorno, Molin, se desh mla zemra. Qo është kjo zgjim kësho? Po pëse isha tu e pi kafën e mëngjesit edhe isha tu pa në Instagram e po është të dofaqet rinore kështu që janë që e këshin gjetë një portofol edhe për që di shkrum të emri jem kështu që sështë kam besot që ma kanë gjetë portofolin. Fola në telefon me personin që e kështë gjetë portofolin edhe për më shpjegon të sëse e kështë gjetë numrin edhe portofolin një kësisht. Ua, se kum lanë na mund të lypë djetë për të valë. Si kalove? Si jeti? Mirë? Zojmë shumë. Jo, unë e gjeta dhe... Kuj gjeta? Si gjeta? E kam gjetur mu brënda të këtë tërtëli, ka po? Qenë për para me atë barin. Po. Edhe e thashe hapa njërë shofë, kishe pasaj, pasha të kartën e p***it. Aha. Duke që se kam një kolegen time që punon aty, aha, e mora një mos më gjente numrin e telefonit. Aha. S'ma gjente do të sepse i ka vetëm ajo simi vogël. Edhe e emrin të karta po, e bankës. Nuk është kam besohet hala që e kum gjithë, jam shumë e lumëtër. Ama shumë falim derit. Ishte dhe karta dhe ajo dhe leket. Shumë falim derit, shumë. Ciao, ciao. E gjitha! Ku e gjitha? A janë jan tona? Gjitha. A i kalon lekt? Po, gjitha janë. Seriozisht, më mendova se do ishte nga ato rastet që shikoj gjeta, po lekët nuk këtë ashtë të më duesh. Jo, ishte nga ata djelë shumë të mirë, kështu që... Da e s'kishtë si ta ditë që ishte Dodo e mirë që tonë dhe e shikoj t'i dhash lekët si ishte ke mirë. Dhe Dodo të regon emri Dodo që abe mirë. Po s'ka lidhe, Dodo mund përdojrë për shumë të tona. Më falni edhe ju se kam prish pak në atë ndje, kështu që... Më bëtë shumë qefi që Dodo arriti ta gjente portofolin që i kishte unë, por te pjesa e kërkimit faljes besoj se është një person specifik të cilët duhet i kërkoj falje. Rob, qëpë e donar, Lisan! O, që shto? Ajde! A pi ma që e ufëm? Nuk pin. Qa dreshin sa po më panë sy? Qovë se ti donë që ne dy vazhdojmë bashkë. Nuk e di ta grisja si letër.
Hajde boje pra. Dhe majë qik, se jam të ndrunë kamës. A ty o bura mund. Që të sajtë? Si, kësa që e mund? Robë qa pedonali, sa najsë me e! Në basi natë që shkoj si shkoj dhe me thënë, përfundum nuk e shku njallë, që është një nga venet e mirë të preferuar me një jugë, dhe shpresoj që do knashen. Në prapë për volejbol. O, sa bukur! E, për të shi! Në shalë mos fillur unit, ishi ma shtenë. O, zoti ma! Kemi t'ja su du me e parkurë! Jo për makinë e ote, ku është e karroca me kaj? Tani po lëvizim nga tenda në tend, nga spilar, po kalojmë në shpelar. O, jo, amon e kena gjithë. Kauzi, kauzi. O, tatan, kene ti pjesë me të heqë këto, ajma. Si? Po ku jeni, mode? Ajo, kurva jenë. Jo, për nuk ishte kjo, kjo është ku jeni more, a ke ti në ishti. Gjuj, ajte kërse pak. Duket se këtë pun paskim në këto njog, fryj shfryj komodaret. Nau, vazhdoa. E, apo fryjet kë? Do flaç! O, qështo? Ajde! Op, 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 op! E në pak! E në pak! Kada mu pjasish? U bënd forks, di me pushu! E tani kur duhet, ti nuk e bënd! I ga nejse të të drëgoj unë si bëhet! Qullo si pranë! Ua sa bukur, ua si duke shtë në këtë pozicionin kësho, pas ke bysti. E këtë që? Hopu. Më qëllo ka bithët? Ja. Burin ka bithët, ja. As njerë. Të ta mbyllë të rjetën? Ja, më spreka si gjithë se kam frikë se mërzitet shokur qatë. O Stivi, jo me më më këtë olalë. Gjysma jo të është mrejko këtë të bëjë qëndoj. Dë flim këshu, vertikalisht të më burë. Jo me më këtë olalë. O më së pëtallë, më zonë. Bojme në i tire se me mu nuk të jesin në skamër tes një herë. Oke. Qështë... Alionin qëke? Po deshe folë të momë si që flasë, po ironi me mu jo, se s'ta kam përbosh. Po që të bë shakam, edhe ti e di shumë mirë. Shakat, ju e gjeni se si janë. I njef shumë i shakat edhe ti. Po pra, shakat që bëjmë ne, i njef shumë mirë. Gjusë në e tendës edhe budolishtet e tjera, me mu mos me i bo, as ti asaj. Po dhe ti mos bëj si idiot për një copë shumë qafi. Se unë nuk kam bo me ju. Edhe ti mos bëj si histerike se ti e në tend tjerë farë, sa në s'keri në farë me ne. Po që i e ka, që i ka, që Përgjësisht, rri me ju të dy, që fësë rri vënëre, apo jo? Përgjësisht, edhe unë pyta mërëm si fjetë. Po edhe? Qa pati që erdhe? Jo për me qarqaf, jo për pa qarqaf. Punë e madhe, ma hytë për dy. Po pra, punë e madhe. Po punë e madhe, pra. Së që pëse të bëja ishe madhe, sa që bërë ti. Dy qarqaf, njoni për mi tjerë, në thusë e një krevat me mbretërora ty. Një natë më përpara, kishim fjetë të tre, te ai krevati që frymë, dhe kishim fjetë pa qarqaf. Që përmendimin tim ishte shumë mirë. Kurse këtë herë donin ta bënin me qarqaf edhe për mua ishte shumë siklet se e dija që tre veta do na ngatrohej qarqafin nëpër kombë do kishim vap e s'do flenin fare. Dhe ja sugjerova që të flenin pa qarqaf fare. Stevi tha pastaj gjysma ime me qarqaf, që nuk më duk normale, më duk shumë fëminore. Lik më plak, ose mora vesh fare, do të më von qarqaf sipër edhe më ulum me qarqaf. Aha. Po çka kuptimi ka? Po të thënë. Po zonë i zhullët, fundi kampingi. Po mam si fjetë, i soi fjetë, e kupton, s'kishte lidhje. Alioni ka një tip që i ngel hatri për çdo gjë, fiksohet me ca gjëra të vogla që mund të jenë shumë të rëndësishme, po Alion bëllë se nuk do të zije me ty.
e futi, ma e men. Unë se marrë vjesh lujë njerë. Fuck! Duhet. Bravo! Hoq, hoq, hoq. Pse, pse, pse? Pse dhe mua, mua, mua. Pse ma? Ate, lini dhe jerë. Që va, më shumë që. Ate! Bravo! Bërë më simil, ha? Më lisit, më lisit. Ka e gjithë më njerë të para, Leon. Pi. Hajde! Hajde, papi, papi! E këti më si ujë, s***u e ropë. Jes, ka shumë! Et! Hajde, papi, jes! E piu gjithë kodës si ujë. Dhe fejle, dhe fejle! A pi ma që e uthëm, nuk pin. Shit! Me funë si dhe Leon! Po luajmë beer pong, ishte gjëja më fantastike që mund të bënim për momentin, po e shijojmë goxha dhe e di me siguri që njëri nga ne do rrshasi. Oh, no. Hajde. Më mirë jo. Hajde të mund. Bum shakalaka. Fushia e gjithë çunave. Bof mirë. Hiqe, hiqe. Me këtë dorën e re që më kishte ardh, Joey do bëhet tap dhe s'ka ku të shkojë. Ta shi ka këtu. Doja! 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 Pia, e, e! Pia se të shuaj! O, qa uj ka pi me rëshvije! Super uj! Nuk kuptoj pëse Alioni po entuziasmoj taj shumë. Unë për të pirë kam ardhur Alion. Se bon, se bon. Qepe. Vali. Se bon e ke unë. Qepe. A për të për slow motion. Qa dreshin sa po më panë sytë? Vali. Mosli do... E, mosli me durë, e? E, për një shansë. Ti drejtoj flokë, mosli me durë. O, linë, du, lo për zonë. Si? Hajde për zonë. Nuk mundë më dohtë, bështë të doja, që feshtë që të qipja si këtë drejta, edhe se jeshtë më mirë. E. Ha! Nuk e di se çfarë loje po bën Alioni, po është loja gabuar. Olen po na ke bllokuar. Bravo! Mbasi bëri gjuajtjen e fundit, shkoi prapë tule afër Dotës. Kemi pi 5 herë. Jo! Po. Ti shoj ku ti pi 5. Është tre aty në ti ke pi 5. Po, pra kemi pi. Po luani mbi pun me dënime, kur po shoh se Gjoja kish marr pak personale me Alionin. Arsye nuk e kuptova pse. Parasysh. Oh! Parasysh. E bënë si ato ping-pongi. Hajde ku e kam zotin pianet. I ke parasysh do stakët ti Alion. Po fal, ti ç'a bën? Duhet një shishë ujë. Ti ç'a bën? Ti ç'a bën? Mos më afro shumë. Ti ç'a bën? Po do të mfal, ti ç'a bën? Shishë me ujë. Ç'a bën? Ti ç'a bën? Gjëra tre gota, po ti pun ti ç'a kam bë? Ti as gjë di gola. As gjë? As gjë, mos prek më dorë. Ja, ja, jam do të prek. Ja, shumë shumë. Okej, tash. Prek u kënaqje. Ai ç'a do duhet? Nuk u kënaqja fare. Mirë, u kënaqja unë shumë madje. E ke seriozisht? Ha? E ke seriozisht? Po të kujtoj se qa bërë shpar, e kam shumë seriozisht. Më fajt, po ti sa bërë shpar? Desh. Po. Hajt, hajt, hajt. Alioni e ka seriozisht, apo po talat me mua se nuk po e kuptoj. Do me thënë ishte e dukshme se qa bërë Alioni, dhe vazhdo në dhe më pyet qa bërë. Ti pse drejshin përri me Dodën aq afër? Apo bashkën forse me Dodën? Për lojën, se jemi femra kundër meshkujt. Çka ke pa me mua? Ke dy orë që qesh me atë, a nuk lejohet me shesh? Pastaj e para, e dyta. Asë më këtën të ishe e ke marinat atë. E dyta, shumë i natë. E shumë i natë, okej. Pra atër që qeshme atë. Po ty ku t'kam, ty ku t'kam. Nërma që të më kesh, nërma që të më kesh të zhjesh me mu për i mu që qafi. Po pikërish pra, po kushe kishte fajn. Ti e ke fajn. Unë nuk dojë me fjeta ty. Ti e ke fajn. Unë nuk dojë me fjeta ty. Ku zoj me fjetë? Te ajo që dhe bunde CV me gjysha shafe. Po shumë mirë, CV tha, baset e bëj vetëm për vete. Ti e more dhe bla dhe ike. Po kjo mu duk fëminore fare, si mu ta bësh një kërvat, aq të vogël, të ndash në gjys. Mundesh, ne kemi fitre veta, ti si mirë që mundesh në dy pjesë.
Gjatë gjithë kësaj kohe pas ka qenë Dodo problemi, pse isha përqafuar me Dodon ose çfarë mund kisha bërë më përpara se nuk e majmë fare, se isha super top, po që kisha pak edhe nervin e Sarçavit akoma, se më dukte shumë fëminore si debat. E di shumë mirë se çfarë, si kam marrë dhënë me Dodon, ti shkon rindë çesma. E di shumë mirë, po ti pse më shef, pse nuk vjen? Pse më çam unë idiot, çam unë. Unë vetëm, unë jam vetëm me të zvjen. Ti je vetëm, çam unë me të zvjen, se kemi me Zimin dhe Dodon gjithë kohën. Shumë në kohës, unë vetëm. A po për të erë se kur ti zvjen, a do marr Dodon, a do marr Zimin, a do nëjmë më mirë për veten. A pse domethën kur je vetëm do shkosh mato që ke inat. Kur jam vetëm po zvij ti. Jo, kur je vetëm. Qofse ti ndihesh vetëm dhe. Kur jam vetëm ti. Qofse e kupton që je gabim, supozohet bishte unë. Kur jam vetëm nuk vjen. Tani do gjej dikë, jo do të smrit Dodon, mund tjetë edhe gëzimi ose dikush tjetër që unë kaloj kohë edhe të kënaqem. Kur nuk kam Joy. Mos më afro, se ta kam shumë inat, sinqerisht. Shumë. Atë mos afro, pra që po nuk duam të më afrosh. Nuk duam, mjaft. Mjaft, tani unë kam seriozisht nuk duam të më afrosh. Çfarë halli ke me mua? Edhe pse doja shumë që t'ia kaloja sa më mirë Malionin në atë momente, bëj fjalë për Dodon. Nëse jam unë në mes, Dodo nuk ekziston. Pik. U zure dhe unë për një mu qërqafi dhe vetëm për një zëngi idiote si puna qërqafi, të shkon edhe rinë gjithë kohës me Dodon. Por rinë me gëzimin edhe me Dodon. Dodon vjen të gëzimi, relativisht vjen edhe ke mu, do me thonë. Exactly, ka mënyra për ta shmang. Edhe ti që të bo për të më shmang mu tani? Si? Që të bo ti për të më shmang mu tani? Unë nuk mund të të lejoj të afrosh me mu ka shafrën në kohë që ti me këto mund të mërë është ke për shafu Dodon. Unë po të afrosh. Nuk du më dha. Dhe po të them dhe irtje dhe se mos mendo se unë me Dodon kam në i misia ku di unë. Jemi loj këtu gocët kundër meshkujve. Dhe përse kemi femra kundër meshkujve do jemi me ato, kaq. Po shëf që jemi fut një debat që s'ka përfundim. Jam mërzit për ato që bëri Dodon mbrëm. A koma se ke kalu të shumë të f***a dhe të naqë. Që lidhe ka kjo pjesë? Ma më që ndodhe? Mbaj mend dhe... Sa do që do iknim parti... Unë prapa isha shumë e mërzitur sepse... E kisha më ndjen të portofoli Dodos të kajo që ndodhe një natë më parë. Së më ka ndonë në njerë, a kupton, se kur ishim që parë të këdoma, të qadra ku e kishim e ke parësysh? Ishte thjesht duke rregulluar çanta dhe thjesht duke spostuar me ata. Kuptoni dhe ishte momenti kur ajo futet në dhomë tek çadra, e tha mua që pse po prek çadrën time, atë çantën. Ai thash unë s'po prek, apo më thjesht postoj. Okej, më tha, mos ka problem. Edhe kur erdhi aty, bëri gjeste kot, a kupton gjatë me tim ke marrë portofolin e kështu që është. Nuk e kuptoj akoma pse po flasim për Dodon, do të thjesht nuk e di sa herë shoh, kam nevojë të laj syt me ujë të bekuar sepse kam parë një mak të gjallë që frymon. Qofse ti do, që ne dy vazhdojmë bashkë, kemi një gjithë bashkë, se në shumë do t'jesh afër mes e largë me dhe që fëso unë do që t'jem më shumë afër tesë, sa largë teje, mund t'i lejmë qdo lejtë gjestit mund qëmë, vetëm për që qënë të dy bashkë. Qofse, do të vazhdojt, këllë më beti, qëse do të vazhdojt, këllë më beti, isha ashe acaruar Malioni, sa që pon vinde që ta prisja copa copa, ta mbysja, ta nuk e di, ta grisja si letër, zutim. Okej, okay, është i falur për sotë.